Shkova në kamp në Laç. Kam shku në Laç për herë parë, në kanal deri tu. Merre me mend, sa që bashim çishme me shtesë, se u futën në baltë kama dhe yp u mushte me ujë. Nashtu. Kampi ishte prej kashtet. Ata suvatimi kishin bërë me llaç, me baltë, edhe në biruc një muj llamarina, dy anë llamarina, vetëm 600 gram bukë thatë. Vetëm 600. Njani një shok aty e kapi një rik, rik, që ata rikat të në fshatarëve të dy e kapi hangri gjallë. Rikën i heku puplet, e hangri mishin ashtu gjallë i shkreti. Merre me mend 600 gram bukë thatë në të sa rrejtan jetë.